Njerëzit presin shumë më tepër prej nesh dhe kjo është ana e mirë e kësaj medalje, sepse pavarësisht se ne jemi në mes të mandatit tretë, kemi marë bështetin më të madhe historike, Partia Socialiste, përveç kandidatëve të vetë, ka marë numrin më të madh votave ndonjëherë, që nuk do të thotë që njerëzit janë të kënaqur me ne. Njerëzit janë të pakënaqur me ne. Kjo është e vërteta. Por ama, njerëzit kanë pritshmëri të madhe ndaj nesh dhe besojnë që vetëm ne mund t'i bëjmë ato gjëra për të cilat ata kanë nevojë. Dhe kjo është e jashtëzakonshme si sfidë, sepse na kanë hedhur një dorashk kur i thon fjalës, duke thënë vetëm përpara, vetëm përpara, vetëm përpara, urdhëro merrni dhe tani na çoni vetëm përpara. Por nga ana tjetër do të ishte fatale për ne nëse ne do të biem në vetëkënaqësi, nëse ne do të sillemi dhe do të mendojmë se jemi triumfator, se jemi të pazvendësueshëm etj. Ka lidhje fare kjo vot me të gjitha këto. Kjo vot ka lidhje me faktin që njerëzit në 14 maj treguan se duan të mendojnë dhe duan nga ne të mendojmë gjithmonë më shumë për ata si qytetarë. Jo ata të mendojnë si tifoz partish dhe ne pasaj t'i ndajmë në tanët, në tatyre, në majtas, në djathas, socialist, ky ai. Është shumë e rëndësishme jo, sepse vota jon nuk do t'ishte kaq e madhe nëse edhe të tjerë, demokrat, të djathë, nuk do këshin arru të votonin. Ku dolën 60% për Sotiragjin, sepse dhe të tjerë kanë arru të votojnë. Ku dolën ato vota për Ilirin, sepse dhe të tjerë kanë arru të votojnë. Dhe nëse shikoni votat që kanë marë kundështarët tanë, ata janë braktisur në një masë të madhe nga votuesit e tyre. Një pjesë e tyre votuesve, jo shumica e tyre, po një pjesë prej tyre kanë ardhur dhe kanë votuar për kandidatët tanë. Ndërkohë që një pjesë tjetër, shumica e atyre që kanë braktisur, ata kanë qëndruar në shtëpi, sepse nuk kanë dashur ta ndyejnë dorën dhe të hedhin hije me historinë e familjes së tyre, me prejardhje dhe të djathtë, duke shkuar të vënë shenjën e votës tek një kuti e cila është kuti turpi. Dhe për këtë arsye unë dua t'i falenderoj ata të djathtë që na kanë votuar, që kanë votuar kandidatët tanë, por dua të falenderoj dhe ata që nuk kanë dalë fare në votim, sepse ja u kemi kërkuar këtë gjë, dhe jo se ata e kanë bërë se ja u kemi kërkuar ne, por sepse duke bërë atë që kanë bërë, ata meritojnë respekt, sepse janë sjellë si patriot, duke braktisur hijet e shkuarës që u shfaqe përsëri për të marrë zvarr e për të kthyer mbrapa aty ku vendin e kanë vetëm ata, jo Shqipëria, jo shqiptarët, jo të majtët, jo të djathët, jo socialistët, jo demokratët. Atëherë, çfarë bëhet në kushtet e kësaj pritshmërie kaq të madhe? Në kushtet kur një besim kaq i madh është investuar, është njësoj si të t'japin një kredi shumë të madhe. Si investohet kjo? Si kthehet ky borxh? Se është borxh. Ne e dim shumë mirë që nuk ka një familje, ja. Mendoni një sekond për familjet tuaja. Nuk ka një familje ku çdo gjë që secili prej anëtarëve të familjes do mund të realizohet. Ku çdo nevojë mund të plotësohet, ku çdo kërkesë mund zgjidhet. Po njësoj si familja është edhe një organizatë e vogël apo e madhe, është edhe një kompani, është edhe një qytet, një fshat, një shtet, edhe në shtetin më të pasur të botës, në Shtetet e Bashkuara,
më i pasuri. Nuk plotësohen të tëra nevojat e njerëzve, nuk zgjidhen të tëra problemet, nuk përmbushen të tëra kërkesat, sepse tillë është edhe natyra njerëzore. Kërkon gjithmonë më shumë, por sepse asnjëherë dëshirat, kërkesat nuk janë njësoj sa qanë mundësit. Mundësit janë gjithmonë më të vogla. Por ama ka një gjë për ta vlerësuar maksimalisht këtë pritshmëri dhe këtë besim që njerëzit na dhanë, ka një gjë që mund plotësohet 100%. Ka një gjë që mund përmbushet 100%. Ka një gjë që është vetëm në dorën tonë, nuk është asë në dorën e sa e madhe apo sa e vogël është Shqipëria, asë në dorën e sa kemi apo së s'kemi fonde, është vetëm në dorën tonë. Kur them në dorën tonë këtu. Kjo është njerëzillëku me të gjithë antarët e një komuniteti, njerëzillëku me çdo qytetar të këtij vendi, njerëzillëku me çdo familje që ka një nevojë për këtë shtet, njerëzillëku me çdo sipërmarrje që ka një lidhje me këtë shtet, njerëzillëku me çdo grup interesi që është dhe duhet të jetë për mua pika e parë e programit qeverisës të çdo kryetari bashkie dhe të çdo bashkie të dal nga vota 14 majit. Sepse në këtë pik ne kemi deficite kudo. Kemi deficite në nivelin vendor, kemi deficite në nivelin qendror, kemi deficite. Atëherë këtë un ja kërkoj me forcë të gjithëve që ta kuptojnë dhe ta vënë në jetë, që të krijojnë mekanizma që të gjithë njerëzit të ndjehen të respektuar, të ndjehen të dëgjuar, pastaj zgjidhet apo nuk zgjidhet një hall apo një hall tjetër, një problem apo një problem tjetër, kjo varet nga mundësitë. Por ama pavarësisht se nuk ma zgjidh hallin, të paktën ma qaj, thot populli ynë. Dhe kjo është fjala më e çmuar për ne sot. Më e çmuar për ne sot është kjo fjalë.